Te unti te zhoda Ma të mirë andar shoqen që ti ke pas Po djoll me që të kongën e ty që s'pi pune A ki na një ma t'pi? Kom alloj Hajde t'ra Oj dhullia jën me limona Oj dhullia jën me limona Që shpegallu me fakultet? Valoj nësë është keq, mundet edhe ma mirë vesh nuk është keq Qa bo djoll e janë, qka për ly? Se për bom? Gugumeli! Po ku të rohe? Në qytën e tavolin! Po së është kërkër? Se po kom? Kur që rëtëm shku mirëva qaj fmi që atje? Qa mundet me pasaj? Libra, telefon, dreqit, hong, qëre, djoli, qa është ka bën hur në boni? E be qa ka djoli, qa bo? Po me rëtim me ta, me se kum pilu në? Shko mërë në lepoj që atit mije, se i tranim shtë e një gutë. Ej, ati shka, shko gugumeli, hu gugumeli, qire? Shko gugumeli, hu. Ani mërë mërë një tjetër? Shka po mërë bre? Gugumel. A që si po ljupu ma? Po. Një qitë hong. Po lupe. O që e ta mërë tjetër, unë e ta mërë një, që? Jo, me ta një shdu me ljupu, e mërë një vetë. Ljallama, ujta, kemë shkolla, që shkallove? Mirë, kemë që shkallove më tu? Mirë, që ka, që s'ka? Kur gjoj e si unë...